Përshëndetje dhe mirëseerdhet në edicionin informativ të orës 15:00. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në Koshare në shënimin e 25 vjetorit të betejës së Kosharës. Me këtë rast, presidenti Osmani tha se beteja e Kosharës është monumentale në historinë tonë të re dhe se ne përulemi para heronjeve Agim Ramadani, Sali Çekaj e shumë të tjerë, të cilet të bashkuan në betejën e Kosharës nga treva të ndryshme shqiptare u bën flijimi për lirin tonë. Luftimet në betejën e Kosharës u zhvilluan për 77 ditë me radhë, nga 9 prilli deri më 19 qershor 99 në anën kufitare të Kosovës me Shqipërinë. Gjatë atyre luftimeve u vran 114 dhe u plagosën 423 luftëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po sot bëhan 25 vite nga lufta e lagjës së re dhe të Rakocit, ku kishin rënë heroikisht 28 dëshmorë dhe 32 martirë në Kaçanik. Betejë e lagjës së re dhe Rakocit është njëra ndër ngjarjet më të rëndësishme në komunën e Kaçanikut. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka qëndruar sot në Kaçanik për të nderuar kujtimin e burrave grave që lanë pas trashëgimit të pashembull të guximit, qëndresës dhe dashurisë për atdheun. Kurti mes tjerash theksoi se Nebi Livoreka i kishte 105 vjet kur u vran forca serbe, ai ishte në mesin e 32 civilve që u vran atë ditë. Kurti përmendi se në mesin e dëshmorëve në mbrojtje të civilve u vran edhe 3 gra. Presidentja Vjosa Osmani kërkoi që serbet në veri të Kosovës të mos i dëgjojnë thirrjet e listës serbe, të cilet kërkuan që të bojkotohet procesi referendumit të 29 prillit për shkarkimin ose jo të 4 kryetarëve në veri. Presidentja tha se ky bojkot vjen me urdhër të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Republika e Kosovës në bashkëpunim me aleatët kanë ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme në mënyrë që qytetarëve të ofrohet kjo e drejtë, të mos ju cenohet në asnjë moment kjo e drejtë, dhe ata të realizojnë këtë drejtë të lirë dhe pa presion. Për fat të keq, edhe kësaj radhe është Aleksandar Vučić, ai që nuk e mban fjalën që e ka dhënë para aleatëve, edhe në takime ku kanë qenë prezent edhe kancelari Scholz dhe presidenti Macron, por edhe në takime të tjera ku ai kishte garantuar që nuk do të bëjë presion të paligjshëm ndaj serbëve që mos të marrin pjesë në një proces të tillë. Për fat të keq, edhe një herë po e dëshmon këtë lloj presioni të paligjshëm të cilin e realizon nëpërmjet listës serbe. Dhe unë besoj që aleatët tonë janë duke parë me kujdes se si Serbia edhe një herë po ua mohon serbëve të Kosovës një të drejtë të cilën ata do të mund të realizonin në përputhje me ligjet dhe në përputhje me rregullativën tonë të kodifikuar edhe në udhëzimin administrativ, dhe po e dëshmon edhe një herë që nuk është për paqe të qëndrueshme, nuk është për stabilitet, por përkundrazi është vetëm për punë të cilën e ka zgjedhur si metodë për zgjidhjen e problemeve. Bashkimi Evropian edhe njëherë sot shpreh keqardhje për vendimin e listës serbe për ta bojkotuar procesin e votimit për largim të 4 kryetarëve nga komunat në veri të Kosovës. Është zëdhënësia e BE-s për politikë të jashtme Nabila Masrali, e cila në emër të Unionit rikujton se është kritike që në zgjedhjet lokale gjithë përfshirë se serbet e Kosovës të marrin pjesë pa kushte. Ajo çfarë mund të themi është se shprehim keqardhje për vendimin e listës serbe që të mos merr pjesë në votimet e planifikuara për datën 21 prill në 4 komunat veriore. Kjo vjen pas bojkotit të tyre të mëparshëm të zgjedhjeve lokale të prillit 2023 në veri të Kosovës. Megjithse zgjedhjet lokale të prillit 2023 u zhvilluan në përputhje me kornizën ligjore të Kosovës, ato nuk ofruan një zgjidhje politike afatgjate, pasi bojkoti i serbëve të Kosovës rezulton në një pjesëmarrje shumë të ulët të përgjithshme. Ne e morëm parasysh shqetësimet e shprehura nga serbët e Kosovës në lidhje me procesin që mundson zgjedhje të reja lokale. Megjithatë, ne i bëjmë thirrje listës serbe që të rishqyrtoj vendimin për të mos marrë pjesë, pasi demokracia ka të bëjë me pjesëmarrjen dhe elektoratit serb të Kosovës dhe të shfrytëzojë të drejtat e tyre dhe të shprehin mendimin e tyre politik në kutinë e votimit. Dhe sigurisht, BE-ja kujton se është kritike që
zgjedhjet lokale gjithë përfshirëse në të cilat serbet e Kosovës marrin pjesë pa kushte, të mbahen në katër komunat në veri të Kosovës dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja për kryetar komunash do të siguronte një përfaqësim të plotë të pushtetit lokal në veri dhe do të ndihmonte në depërshkallëzim, ndërsa votat e përsëritjes janë një hap në këtë drejtim. Edhe ambasada e Gjermanisë në Kosovë ka vlerësuar se bojkoti i procesit e votimit për shkarkimin e kryetarëve në veri nuk është në interes të qytetarëve. Ambasada ka vlerësuar se natyra demokratike e procesit do të dëmtohet nëse qytetarët do të ndjekin thirrjet e listës serbe për bojkot. Ambasada e Gjermane u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve në komunat veriore që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre demokratike për të votuar më 21 aprill. Sot bëhen 16 vjet nga miratimi i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Miratimi i saj ishte në moment historik që shënoi fillimin e një epoke të re për Kosovën. Kushtetuta e Kosovës u ratifikua me 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi më 15 qershor të po atij viti. Si akti më i lartë juridik në vend, Kushtetuta u garanton të drejta dhe liritë themelore të gjithë qytetarëve të vendit. Nëpërmjet Kushtetutës së saj, Kosova është definuar si shteti pavarur dhe sovran, me një sistem demokratik të qeverisjes dhe me respektimin e të drejtave dhe lirive të njeriut si vlerat themelore të shoqërisë. Me rastin e kësaj dite, presidenti Osmani ka thënë se Kushtetuta është normë supreme që përcakton identitetin dhe vlerat e shoqërisë son demokratike. Ambasadori SBA-s në Prishtinë Jeffrey Hovenier në 16 vjetorin e miratimit të Kushtetutës së Kosovës deklaroi se SBA-ja është krenare për mbështetjen ndaj popullit të Kosovës deri në përmbushjen e vizionit të përcaktuar në Kushtetut për një Kosovë të lirë, demokratike e paqdashse. Jemi krenar për mbështetjen tonë teksa jemi partner me popullin e Kosovës për të arritur vizionin e përcaktuar në Kushtetutën e Kosovës, ka shkruar ambasadori amerikan. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka thënë se këto 3 vjet, Kushtetuta e Kosovës më së shumti ka pasur nevojë të mbrohet nga qeveria e Kosovës. Krasniqi në një postim në Facebook ka thënë se qeveria nuk ka arritur t'i dashë zot mbrojtjes së Kushtetutës, të cilën e ka obligim ligjor, institucional e kombëtar. Angazhimi që duke ndjekur parimet e Kushtetutës son, të ndërtojmë një shtet të drejtë, të sigurt dhe të barabartë për të gjithë, ka qenë, është dhe mbetet zotimi ynë i përhershëm, ka shkruar Krasniqi. E Forumi Rinor i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka zhvilluar një aksion simbolik para ndërtesës së qeverisë, duke e cilësuar qeverinë e udhëhequr nga Albin Kurti si shkelësja më e madhe aktit të lartë juridik në vend. Ndërsa në kryetari AK-s Besnik Tahiri tha se kur Kosova po shënon ditën e Kushtetutës, Kosova po ballafaqohet me një qeveri e cila në mandatin e vet do të mbahet mend si qeveria më antikushtetuese. Sot duhet t'ja rikujtojmë kësaj qeverie se gjatë mandatit të saj Kushtetuta e vendit tonë është shkelur plot 7 herë. Ministri i Arsimit Albiana Gofsi ka bërë shkelje kushtetuese duke ndërhyrë në kompetencat e komunës së Kamenicës për reformat në arsim. Ministri i Drejtësisë Albilena Haxhiu ka shkelur Kushtetutën me ligjin për Këshillin Prokurorial e gjykata kushtetuese arrëzoi ligjin për mos të parakëshme të produkteve themelore në rast të veçanta të destabilizimit në treg ministrës së tregtisë Rozeta Hajdare. Fotin e njëjtë kishte edhe kuvendi i Kosovës me çrast akti shkarkimit të antarëve të burtër të KS dhe antarëve të Këshillit të Pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës, u cilësua si jo kushtetues nga gjykata kushtetuese. Dhe për fund, edhe dy ligje të tjera të kësaj qeverie u rrëzuan nga kushtetuesja, ligji për paga dhe ligji për zyrtarët publik. Gjykata kushtetuese e Kosovës ka kthyer mbrapa ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës në tërsi. Ka kthyer ligjin për masat e përkohshme të produkteve themelore në raste të veçanta të destabilizimit në treg në tërsi. Ka kthyer ligjin për zyrtar publik pjesërisht dhe ligjin për paga pjesërisht. Komiteti për Lirit Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme votoi në favor të heqjes së regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës që posedojnë vetëm pasaporta të lëshuara nga Serbia. Për këtë vendim, votuan 34 eurodeputet, 7 kundër dhe 12 abstenuan.
holders of Serbian passports issued by the Serbian Coordinator Directorate. Komiteti për Lirit Qytetare, Drejtsinë dhe Çështjet e Brendshme i Parlamentit Evropian ka votuar në favor të heqjes së regjimit të vizave për qytetarët e Kosovës, të cilët posedojnë vetëm pasaportat e lëshuara nga organet serbe. Për këtë vendim kanë votuar 34 eurodeputet, 7 ishin kundër, ndërsa 12 kanë abstenuar. Raportuesi për vizat në Parlamentin Evropian, eurodeputeti Matjaž Nemec, ka cilësuar se heqja e vizave për banorët sërb të Kosovës është hapi rëndësishëm për të parandaluar diskriminimin ndaj këtyre qytetarëve të cilët sipas tij rrezikojnë të trajtohen ndryshe nga banorët tjerë të Ballkanit Perëndimor. Ky vendim teknik nuk është një përpjekje për të zgjidhur mosmarrveshjet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, por një zgjidhje pragmatike për të siguruar trajtim të barabartë, ka vlerësuar Nemec. Hapi i radhës do jetë votimi në seancën plenare të Parlamentit Evropian ndërmjet 22 dhe 25 prillit. Pas përfundimit të procedurave në Parlament, dosja kalon te Këshilli i Bashkimit Evropian, ku ministrat e shteteve anëtare gjithashtu duhet të votojnë për këtë vendim. Pas liberalizimit të vizave për Kosovën, qytetarët e vendit të cilët posedojnë vetëm pasaporta serbe, mbetën të vetmit në Ballkanin Perëndimor që nuk gëzojnë lirinë e lëvizjes në zonën Schengen. Kjo është arsyeja përse në nëntor të vitit të kaluar, Komisioni Evropian propozoi heqjen e vizave edhe për poseduesit e pasaportave serbe në Kosovë. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve u ka kërkuar listës serbe dhe iniciativës qytetare për liri, drejtësi dhe mbijetes, parti që udhiqet nga Ministri për Komunitete dhe Kthim Nena Drashić, që t'i zëvendësojnë antarët e dorëhequr të komisioneve komunale zgjedhore. Gjithashtu, Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve certifikoi listën e votuesve për procesin e votimit për apo kundër largimit të kryetarëve nga funksioni në komunat Leposavić, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovice e Veriut, që do të mbahet më 21 prill 2024. Edicionin e vazhdojmë me lajmet e tjera. Miftiu i Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, ka uruar besimtarët musliman në prag të festës së Fitr Bajramit. Ai tha se kjo është festa më popullore që prek të gjitha shtresat dhe kategoritë e shoqërisë dhe që shënon përfundimin e muajit të Ramazanit. Urtësia dhe esenca e festës së Fitr Bajramit është gëzimi dhe hareja e cila troket thellë në shpirtrat e besimtarëve, të cilët falenderojnë Zotin e Madhëruar që ju mundësoj dhe ju bëri të lehtë agjërimin, adhurimin, faljen e namazit, dhënjen e zakatul fitrit, leximin e Kur'anit dhe kryerjen e obligimeve tjera edhe gjatë këtij muaji. Bajrami është ditë falënderimi, kur forca të pasturve dhe dobësia të varfërve takohen në dashuri, mëshirë dhe drejtësi, të frymzuar nga qielli përmes bamirësive të shumta. Në këtë ditë besimtarët i lënë me një anë shqetësimet, ngritën mbi horizontin e parashikuar, ka domethënia e kësaj feste, harrojnë fatkeqësitë dhe hallet, nga se fryma vllazërore e Bajramit si kur fshin gjurmët të urrejtjes e të dëshprimit, pasi kjo fest është një vijë ndarëse e rikuperimit të shpresës për një jetë më të mirë. Besimtarët musliman nesër përmbyllin ciklin 30 ditor të muajit të shenjtë të Ramazanit, i cili kurorzohet me festën e Fitr Bajramit në gjithë botën. Mesazhet e komunitetit musliman për këtë muaj përqojnë paqe, solidaritet dhe mirësi mes njëri tjetrit. Për muslimanët në mbar botën, muaji i shenjtë i Ramazanit përfundon nesër, kështu duke plotësuar 30 ditët e agjërimit. Fitr Bajrami apo festa e agjërimit festohet në fund të muajit të Ramazanit nga muslimanët në mbar botën. E dita pare Bajramit do të festohet të mërkurën me 10 prill. Në botë ka rreth 1.9 miliard musliman, të cilët përbëjnë afërsisht 25% të popullsisë së botës. Indonezia ka popullsinë më të madhe muslimane me rreth 240 milion musliman që jetojnë në vend. Pakistani është i dyti me rreth 225 milion, India 211 milion, Bangladeshi me 155 milion dhe Nigeria me 111 milion musliman. Tradicionalisht, Bajrami festohet për 3 ditë si fest zyrtare në vendet me shumicë muslimane.
Megjithatë, numri i ditëve të pushimeve ndryshon sipas vendit. Muslimanët fillojnë festimet e ditës së Bajramit duke marrë pjesë në një shërbim lutjesh pak pas agimit. E dita kalon duke vizituar të afërmit dhe fëmijët, duke pranuar ëmbëlsirat dhe duke uruar për Bajramin. Përderisa lëvizin nga shtëpia në shtëpi. Urimi më popullor është Eid Mubarak, që nënkupton Bajram të bekuar ose Eid Said, gëzuar Bajramin. Urimet e Bajramit gjithashtu ndryshojnë në varësi të vendit dhe gjuhës. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.